Vendimi i majorancës për t'i detyruar studentët e mjekësisë të punojnë në Shqipëri për një periudhë të caktuar. Pas diplomimit është certifikuar nga gjykata kushtetuese se i plotëson kriteret e përcaktuara nga kushtetuta, por kuvendi duhet të ndryshojë afatet brenda 3 muajsh pasi janë jo proporcionale. Kushtetuesja njoftoi këtë të enjte pranimin pjesërisht të kërkesës së studentëve dhe 30 deputetëve opozitar për shfuqizimin e disa pikave të ligjit. Teksa pranon se shteti mund të kufizojë të drejtën për një interes madhor publik, siç është detyrimi i shtetit për të garantuar kujdes shëndetësor. Gjykata kushtetuese veçon se kufizimi i të drejtës me 5, 3 apo 2 vite për studentët nuk është proporcional, ndërsa udhëzon kuvendin se sa mund të jetë ky afat. Duke u nisur nga premisa se afati 5 vjeçar nuk është proporcional dhe duke marrë në konsiderat eksperiencën e vendeve të tjera, ku ky afat nuk te i kalon gjysmën e kozgjatjes së studimeve, u gjykua që të rishikohen edhe afatet e tjera 3 vjeçare dhe 2 vjeçare të përcaktuara në të njëjtin nen. Po ashtu kushtetuesja veçon një boshllëk në nenin 6 të ligjit i cili parashikon se në rast mospunësimi të studentit që firmos kontratën me shtetin brenda një viti kalendarik nga diplomimi i tij, atëherë marrveshja konsiderohet e zgjidhur dhe studenti mund të pajiset me diplomën për katëse universitare. Por sipas kushtetueses, ligjvendësi ka detyrimin ta përcaktojë qartë se çdo të ndodh me të diplomuarin gjatë këtij viti pritje, cili do të jetë trajtimi i tij financiar përderisa ka vështirësi për fitimin e të mirave materiale për të siguruar jetesën. Ometimi ka të bëjë me mungesën e kritereve objektive të punësimit me prioritet, trajtimin financiar në kuadër të sigurimit të mjeteve të nevojshme të jetesës, sipas nenit 49 të kushtetutës, si dhe për llogaritjen e periudhës në pritje në kozgjatjen e detyrimit për punësim. Gjykata e analizoi çështjen edhe në kundvështrimin e parimit të sigurisë juridike dhe të barazisë para ligjit. Në fund, kushtetuesja heq masën e pozullimit të ligjit vendosur në datën 14 nëntor 2023 për shkak të marrjes në shqyrtim të kërkesës.